Dobro të shpetëve, ose kam jaftë material tash edhe konkurrentë të tjerë për me ndo me ndo me drejtorët artistik të teatrëve të shpetëve, që me e forcu gjinin për kace, edhe në ndërrim të Katarina Jusipit, po edhe të kultivimit të dramës shqipe në teatrët të. Katarina Jusipi ka lindë në 1923 dhe sot po e festojmë 100 vjetorën e saj të lindjes, duke quar për tej amanetin e saj të dramës për të jetur gjallë dhe për të zhvillu këtë gjini kaq të rëndësishme për artin tonë skenik. Kemi pas fatin me i marë 18 drama konkuruse. Personazhet të veçanta dhe të ndërtuara me mjeshtri shërbejnë si mjete për të përforcuar absurdin në ngjarje. Stili i shkrimit prek një nerv të caktuar estetik dhe kryon një përvoj të pashuar për lexuesin dhe për shikuesin.